Dy ditë pasi ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, kërkoi publikisht të mos kandidojë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, deputeti Tom Doshi, duke kujtuar vendimin e Departamentit të Shtetit për të ndaluar hyrjen në Shtetet e Bashkuara, ai regjistroi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Partinë Socialdemokrate si subjekt zgjedhor me cilësinë e kryetarit të saj. Studiuesi jetës politike, profesori Roland Lami, thot se është për të ardhur keqe edhe për zbatimin e ligjit të dekriminalizimit, sërish nevojitet presioni faktori ndërkombëtar. Po të ti referosh heshtjes së liderëve kryesor, apo mënyrën se ju justifikon karshi deklaratës fort të ambasadës amerikane, të bësh të kuptosh që ka mungesë vullneti dhe ky mungesë vullneti nuk kuptohet ndryshe vetëm me interesat që kanë partitë politike që në disa zona zgjedhore të përfshihen persona me shkuar kriminale për të bërë të mundur sigurimin e këtyre mandateve. Në këtë rast, pushteti duket më i rëndësishëm se kriteri për të siguruar cilësi, përfaqësimi. Drejtuesi i Institutit të Studimeve Politike, Afrim Krasniqi, thotë që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po e kërkojnë hapur që partitë të largojnë nga radhët e tyre persona të inkriminuar dhe të përfshirë në listën e zezë të Departamentit Amerikan të Shtetit, por faktori ndërkombëtar, thotë ai, po mbetet i vetmuar në këtë përpjekje sepse partitë po refuzojnë ta bëjnë këtë, ndërsa prokuroria dhe institucionet e tjera nuk po ndërmarrin asnjë hap për të dekurajuar këtë individ. Elementet e inkriminuar të cilët supozoheshin do ishin jashtë politike, në fakt janë kthyer në garën elektorale dhe në partitë ndryshme. 3 nga 7 deputetët duan të konkurrojnë në këto zgjedhje dhe kanë shpallur tashmë ambicien publike, çfarë do të thotë që është një sinjal i keq për politikën e pasur. Nga ana tjetër, po këta individ kanë bler media, kanë bler parti politike dhe janë aktiv edhe në nivellet e larta vendimmarrës, dhe për shkak të sistemit të votimit, mandatet e tyre nëse fitohen mund të përcaktojnë majorancë të arshme. Partitë politike po përfitojnë nga forca dhe pasuria e këtyre individëve të inkriminuar, duke i vendosur në krye të fushatave zgjedhore nëpër krajina të ndryshme. Profesor Lami thotë se në Shqipëri gjithçka varet nga urdhri dhe vullneti i partive politike dhe institucionet i binden këtij vullneti, duke mbyllur syt për informacionet mbi inkriminimin e politikanëve të cilat dihen botërisht. Të gjithë kanë një shkelje syri të ligjit dhe prandaj situata është këtu ku është. Dhe nëse do t'ja faturojmë vetëm respektimit ligjit, lëndjes të përgjegjësisë, instancave të cilat merren me monitorimin e ligjit dhe partitë politike të heqin dorë apo të lajnë duart, situata ka shumë gjasë të përsëritet me atë që kemi parë legislaturën e parlamentit të kaluar. Dekriminalizimi i qarqeve politike u kthye sërish në qendër të vëmendjes pas deklaratave të përsëritura të ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim që në zgjedhjet e prillit partitë nuk duhet të kandidojnë figura nga bota e krimit dhe korrupsionit, por të sjellin figura të pastra dhe të besueshme për qytetarët. Thelbi i ligjit dekriminalizimi ka qenë integriteti. Dhe po shikoni mesazhet ndërkombëtare flasin për integritet. Do thotë nuk flasin vetëm për individë të cilët kanë një qeshje gjyqësore të qartë, por edhe individë të cilët kanë dyshime themelore që janë përfshirë në akte korruptive apo kriminale. Dhe partitë politike si e mirë publike kanë përgjegjësinë të sillin kandidat me integritet dhe të krijojnë standarde morale. E kanë shkruajtur statuset e tyre, kanë struktura verifikimit paraprak të krijuara brenda partisë dhe kanë premtimin publik që do sillin përfaqësuesit më të mirë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përsëritur përmes diplomatëve të tyre se do të vazhdojnë të përdorin të drejtën për të ndaluar hyrjen në territorin amerikan zyrtarëve të korruptuar. Një masë e tillë është marrë deri tani ndaj deputetit Tom Doshi, ish krye prokurorit Adriatic Lalla dhe ish kryetarit socialist të Bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako, ndërsa mbi 170 zyrtarëve të tjerë ju është refuzuar viza. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.